Përshëndetje nderuar miq. Ditët kanë kaluar, ja kanë lënë vendin njëra tjetrës dhe ne jemi takuar sërish në fundjavën tonë, në rrëfimin tonë të fundjavës, ku siç jemi mësuar tashmë kemi ftuar personazhe mjaft interesante, të cilët kanë dhënë kontributet e tyre në jetën shqiptare në fusha të ndryshme. Edhe personazhi i sotëm ju siguroj që është mjaft interesant, por mbi të gjitha është një personazh i cili është me një humor të papar, ka qenë prezente të gjitha festat dhe në të gjitha gëzimet e shqiptarëve, nuk ka vatur shqiptare që të mos jetë gëzuar dhe të mos ketë buzëqeshur dhe qeshur me humorin e tij. Nuk do t'ja prezantoj cili është. Ne kemi zakon tashmë të emisionit. Ne paraprakisht japim një foto ku ai ka qenë i vogël vitet e para të jetës. Do të ndjekim foton, do t'ju njohim më pas me personazhin. Ja pra, bëhet fjalë pikërisht për këtë foto ku i ftuari im ka qenë ende tepër i vogël. Flitet në vitet diku rreth moshës 10 vjeçare. Ndoshta dikush e ka spikatur, po besoj është e vështirë. Kam kënaqësi nderuar mish, t'ju prezantoj të ftuarin tim, që ja u pak më parë, në fakt ju thashë që është mjaft interesant. Kam një mjeshtër të madh këtu, mjeshtër të madh të humorit shqiptar, kam zotin Muarem Hoxha. Kënaqësi që ju kam në studio, dhe është një përgjegjësi në fakt dhe emocion shumë i madh imi. Ti jem përpara ikonave si ju. Faleminderit. Shumë faleminderit. Të them të drejtën, unë hyja me emocion, po tash u bëra si shpitime. Falenderoj shumë. Na pritja jote shumë mirë. Faleminderit. Unë falenderoj shumë. Jemi rikthyer shumë vite përpara në jetën tuaj, një foto e fëminisë tuaj në fakt ku jeni ende shumë i vogël. Nuk e di nëse këtu ishin thurur apo jo ëndrat për të bërë artist në të ardhmen. E keni gjetë tamam. Aty jam 10-12 vjeç më së gaboj. Jemi një qytet në veri të Shqipërisë, që quhet Burrel. Do ta shpjegoj më vonë. Po. Edhe këtu për herë të parë kam dalë në skenë, në këtë moshë, në skenë. Ka që i vogël? Po. Në Estate Burrel bote amator, po përshim, kam pas edhe gjajin që mërë të pjesë, edhe kam, më kanë marë për një rol. Ju ishtë figurant apo luaj të rol? Skenë, luaj të rol. Më kanë edhe më kanë zirë për herë parë, të shi, një rizor po nga Shkoda Gjevat Lishi. Gjevat Lishi të shi që të kujtoj, të kujtoj të kush është, është e që i bje Dajres. Dajres që bje shumë bukur me ansamblin Shkodës. Ka marrë dhe çmim veçantë. Po, po, është një artist shumë i mirë në fakt. Ja shmasë. Po. Lishtë e Shkodës, a i ka qenë një familje me emër në Shkodër. Po, bravo. Po. Edhe a i për partë. Qartë. Kru... Ju spikati apo ishte xhaxhaji juaj që ndërhyri, si të thuash, për të marrë për të marrë pjesë? Do të thonë xhaxhaji, po më provoj. Do të thonë për material ishim 3-4, ishim 2-3 kale më shumë. Sa pa bonë sap në prova me qef më më shumë. Bëm çfarë një turne në për dy të qytete të vogla, më ifshin konjak. Dhe aty më duket se më mësuan pijen. A ti të bën pianet ty? Ti të vitë zëri. Megjithatë, ne do të rikthehemi sërish në vitet tuaja të para të lindjes. Ju keni lindur në datën 5 nëntor vitit 1950. 50. Çuditërisht në qytetin e Tiranës, origjina juaj ishte nga Dibra. Po, nga Dibra e Madhe. Nga Dibra e Madhe. Në Tiranë kam lind. E din gjithë Tiranësit edhe kanga e ati Dibranë që thotë nuk e lem do Tiranësve, ka qenë lagja Dibranëve. Pra ju keni lindur pikërisht në lagjet e Dibranëve. Edhe klas pa klas dytë kam bërë gjithë midele. Po. Po babe me punë i duhet të lëvizte. I mërë, me punë i disa kështu, ku kishte bebër punonte. E caktu në Durrës. Edhe në Durrësin edhe kishim qenë, më fal thonë drejt. Edhe u stabilizum Durrës. Ndalemi pak tek vitet e para të minis në Tiranë. Besoj mbani mend klasa e parë, dytë. Pak. Memoria. Jo, jo, nuk e ashtu. Ditëm që të habitesh, kemi pas çanta, çanta ashtu leske. Leske. Leske me rrip. Të qepura nga prindrit. Ah, bravo. Edhe bojë në dorë. Mi po kisha bërë të tyrat. Ku më shkojmë ne? I thënë gjallë, o gjallë, me mi shkepse. Doja çantën, doja fletonë që të ishe që... Unë i kisha bërë të tyrat, por më dojë çanta. Kisha bërë të tyrat, por më dojë çanta. A jem su që e kuptojë, me thëmë të... Herë parë bërdinë që më kapim në qafë, veç ku të ka shku menja? Thash në duke se për këto më përnoga menja. Do thënë, ka që... Okej. Dy vjetë kam nërdit, pasaj kam shku në Durrës. Ju kujtohen shokët tuaj, ose i mbani mund shokët tuaj të klasës parë dhe dytë në Tiranë? Ja. Apo i keni humbur lidhjet? Ja. Çfarë kujton ndonjë gjë nga Tirana asaj kohe? Ditë them që në atë lagje, ka qenë i malli vjenisti me mbërëm e madhi. Si, Ibrahim Madhi. Ibrahim Madhi. Ibrahim Madhi. Ka qenë në atë lagje. Edhe ai ishte më i madh, në botë që njerëzit kanë më bëjmë çfarë për kalamajt.
Edhe ai umblitse. Po, edhe ai bota domethënë si punë regjisor, domethënë që në mjetë, edhe më thotë venimenti kësaj pune. Ti do bësh i mirë. Do kam qenë po këtë më mend domethënë. Kam qenë me dy të po jo, nuk që nuk jam i sinqert. Juve për fatin tuaj të keq, në fakt, nuk e keni pasur mundësinë që të shijoni prokodhelitë nënës tuaj. Tash, megjithatë, jeta bën vetën, po më duket se këto pengesa, këto vështirësi që pata, më bën fort. I te i kalua dhe u bën më të fort. Më bën fort. Pastaj thash vit 8 vit 4 u shpërngulën në qytetin e Durrësit. Në klasën e 3-4 tu e bën në qytetin e Durrësit. Baba juaj punonte atje. Po, punoj, pastaj edhe i papsh kemë shërbim diku. U atje na erdha veri që ai çon në shkollë lart babën. E kupton ti? Baba juaj u dënua. U dënua po. Dhe ma thotë çuan në shkollë lart. Shumë veta e kuptoi në fakt. Por propagandë. Baba ju dënuar për agitacion dhe propagandë. Dhe ju mbetët vetëm. Nëna kishte kohë që ishte larguar nga jeta. Babai u ishte matur babai me Po. U halakatëm ne, si thoni ju tjerë, si themi ne shqipërë mesë, u shkoha ke gjëgjaj. Juve, ju rikëtje gjëgjaj juaj. Tre vjetë kam bërë burrel, se ishin të internuar. Pra dhe gjëgjaj internuar. Baba ju burgos o gjëgjaj internuar? Kam pas edhe gjëgjaj më burë. Ashti, atër ko, s'ki që kefi për, se e dipse, kjo ko ka kalu dhe kom frikë se më stonë gjithë, orë për në dalin gjithë artisi për sëgutu më. Jo, se ta e me fakt zdeshe me e thanë, por në gjimnazë, ku më kam arru gjimnazin, në Durrës, Gjeka Sriote, nuk kam qenë zanë shumë i mirë, pa dhe i dobës kam qenë, do në Calandë. Në Sonit. Edhe nga gjithë klasë ime, 33 në zënës, vetëm 3 vetë nuk shku në shkollë. Ajo ishte fjara biografia, edhe bilja e kishë me urdhë, kërkoj që kërë për shkollë të lartë, dhe ka parë profesor, ushtije. Pas atje që ndër ke qefë. Unë futë dy piga oficer, se tha që qëlla për e hanë, edhe një artist, për... Asë njëra nuk realizohet. Edhe unë edhe një dy tjerë, tre vetë, nga 33 shokët. Me gjitha të ju që gjatë viteve që ishit në Burrel, ishit paka shumë i rritur, që rrinit e gjagjaj, i kuptoni se si ishin situatet, apo jo? Pa, repete mra. I ndjenit se si ishit. Edhe në gjimnaz, unë e dija... Po pëse u rikëthyet sërish në Durrës ju për të bërë gjimnazin pastaj? Ju ishit në Burrel dhe gjagjaj. Po, pastaj, doli baba. Doli baba nga Burgu dhe sërish kuat në Durrës. U stabilizumë. Pastaj, bërë e gjimnaz. Ju e prisin në informë njërë që shkolla lartë nuk do të dilte. Ndërkohë gjatë viteve... Kishe një kotë, kishe i parendia, të kishala, ti e me kam tokë, ti e me kam tokë, keq me erdi. Po ka erdhe që të shi që mamapa nuk më doli keq. Ju pas kanë bërë ndera ata. Më duket se, në është të këllë, se si të të mërë dhe rruga. Se kjo puna e... Fati jetës është i shkruar. Pasaj kjo puna jonë, du të kesh talent. Një. Pasaj, du të kesh dhe fatin se që dole bjenë. Qartë. Në Durrës, thash edhe në Durrës, kishim festival shkollash, edhe aty ka marrë shmim. Pra, ju filluat të angazhohesh, edhe në shkollë të mesme kur ishit spikatës. Pa, në shkollë të shkollë, vit për vit mërë, me shmime, bashkë me një aktor tjetër. Përves e jashtë shkollës ju mërështit me aktivitete artistike, gjatë orëve të mësimit, i bonit në jërë mësusët dhe shokët tuaj për qeshëm? Kam bërë njëherë, kam zhjerë 10 shokë nga klasa, në mësimit. Përvesohet i kështë një fije. Që e ishe doka së doka shu, për një fje si për dreve më këtu. Nuk e di, a i se kësha pa. Unë më do, shife, dipe, shife, me gosë, me qëna. Vjetë veta për jashtë. Ndaj përso. A i veqë unë zemë, më parë, orë thakë, do, këtu thë, kush bërë, u qa orë. E pranove nga bine. Një jam për shumë për shkolla. Një jam për jashtë, po ju ja treguan mësusit, arsyen e qeshurës? Kore, i Po edhe i mduket, kër kam dalë unë kështë i qeshë, po të dojë që ma vërë 10 vetë dalim për e ti. Edhe ju një jave përjashtuar. Një jave, 30 ditë dhe, jo, këshu, për parë shkollës, po mësmes, a i tha, mësmes nërë time. Po, përse e shkollë këtë të orës, mikëte edhe ishte fizikë. A, ka qenë në ndërëndësishme. Dhe ju ullët në i farë mënyrë e dignitetin, profesori, duke bërë për qeshë. Po, është e lindur. E lindur. Shokët tuaj knaqeshin, kur rinin me ju, gjatë gjithë kohës ishte humor. Jesh masë. Kishit shokë që ndoshta nuk e vazhduan më te rrugën e artit, por që ju vinin juve pas avazit në një farë mënyrë që dhe ata bënin humor si ju? Po, pa tjetër, edhe se një gjo, kjo punë si
i ri, si e shumë, pa shok me kolektiv, me shok, po, të qëfaj, qëfaj, nuk ishe punës, ishe të nëtarë, e bravo, nuk bëndë, mi po gjithë kush mojë rrugën, e shkollë e lapës e të, po se kishin shumë të lindur? E qartë. Kemi pasur rase si kleqë me në fakt, sepse ju bëni për qesh urtirët, po vetë rini serios. Po ka në rase, e vërtet është. Bele, me thonë dojrën, unë edhe rrugës, pra, kom qiftë majke herë shumë, po se maj dotë. Se maj? Jo, thonë, shi, shi, shi. Po, me gjithë edhe, jeta është të përplasë, sa në e kënë. E qartë, e qartë. Marrë në shkolla e mesme, ju duhet shkonit ushtarë? Mesme dhe shkolla e mesme, me që isha iftohur në këtë dy kratë. E kishim biografinë? Ha, bravo. Thash përshkoni, ne i ushtrit 2 vjetë? Po. 3 vjetë, no. Edhe maj buge ishte se baba tha, pole me një dhe të rrugdova, tha. Se dhe baba ka pas, ka qenë shumë. Unë e kam këte punën e humorim, dhe ta kemi besoj. E keni trashguar? Nga baba dhe halat, i kam halat. Edhe baba e kam pole me një dhe, unë sa i pa makinë, thash e tjetër, 2 vjetë, 3. Thash në pas e rrugdu, ik dhe. Ik se e këtë gatit me? 3 vjetë, në firë. Pa të marrë pjesë dhe me rëpar shrak, kam pa të marrë një azotiku, për një qëfaj e vërë, që edhe aty e më aktivizu. Në qartë. Ta që ta them pak origine, pak me që baba, edhe baba... Po, pa tjetër. Edhe baba bodhe me, për në pas halët shumë zonja, për ishën për humor, ishën... E kishën të lindur? Ja, diqë gjyshja. Ajo që më karri dhe më të rrisha afrë, edhe se që si mas të qa, ala madhe, thote, që është ke ona të qa, me radhë, shkofshë me radhë. Po. Shkofshë me radhë. Mi për mas një edhe ditë usmojo, pa qef, barku, marahu, barahu. Vesh kur tha, po mu që mu dhe që thash me radhë. Unë i maj madhë. Pas ka ardhë radha. Me të kohë me tha, o zotë, që i furën të atëm. Thash, po mu që mu dhe që. Kuftane, që që kishë nga një lezet që të madhë, bile, kanë edhe borë dhe adhë, mi kemë respekt jashtë, më kanë dash jashtë mase. Po kishë në morë, kishë në morë, ku më lozën, kishë në morë. Do me thënë, ndo njëherë edhe fatkesit familjare, këthe eshin në momente batutash dhe humorë? Po ishte, nana ishte vjetër, gjyqerë, edhe, po dhe që i do njështë, i shpëtoj, dhe, me rallë që ofës ke punë. Me rallë, me rallë, për pak dhe shirë dhe rallë. Harë kishë maj madhe, o zëtë, që i punën të atë, mosu. Mosu mërë me mua. Oke, tre vite ushtri, atje u angazhuat me humorë, si shkonit me shokot atje, me ushtarakët që ju komandonit? Ata ju kishin... Mos fërmë, më qurë në repartë, më i pa së majshën ushtarë, më thëmë, ja, të gjime e vend tjetër, përse më putë në posë guzhine. Ate posë guzhine, dy herë pa të djekë groshën, që të më rafë ushtarë për shqy qyqe. Deshi latë pa ngrënë? Po, vetëm se jeti, bukë me djadhe. Po, pse deshi dishni të gjellën? Se i kishit mundin aty? Do të qëshim jasë, herë, më zë gjume, kështë bukë më zjarë. E pas keni kryer shërbimin ushtarak për pikë mëri, tre vite keni gatuar dhe i keni djegur gjellën. Pastaj u ktheva. Pastaj u kthye sërish në qytetin tuaj të Durrësit, duhet filloni të punë tashmë. I kishit të kryer të gjitha detyrimet, shkollën, ushtrinë. Edhe bismillah, me thënë drejtë, shpejt gjeta punë. Në shërak ka qenë. Edhe, mirë po sa fillova punë, kaloi 6-7 muaj. Bështe festivalin në Marrë. Nuk mund të rinit pas pikatur. Bështe festivalin në Marrë, edhe aty ka qenë një aktor Plum Deçolli, ka ishte se kluba, ne. I thonë të ka arë një i në punë, por është ala, pa i sa më pa. Edhe për ndëmarë në shaku su njifte, edhe një parë shfaqe së tonë, mas shfaqe së tonë, e kishe shfaqe ndëmarë Fadilas. Për e parë Fadilas aty. Pra, ishe të drumë për pritë Fadilin, me në pa ne, dhe ishme edhe, mi po salën, kam pas e dyrë materiale, për ishe dhe i papam, do dhënë s'kishe dalë si e, në sala në kamë, a i ngeli. Më tha, për deshe dhe marrë këtë shfaqe dhe të kojmë bashkë. Në një farë mënyrë dhe ndërmarin të tuaj e bëtë njohur? Po, pa tjerë. Edhe, temë nëshmërisht, spikati e Fadiri që. Pra, ishte a ishi u spikati. Për Fadiri kom edhe të mirë dhe tjerë, që kom duja të ndërmarin, në ndërmarin. Nuk kom lënë ndërmaje pa shkumë, ka një vit, dy vit, ku shko të këngjibote? Ju merte me vete Fadili. 7 motorist, 7 gjerik, 7 ështëtor, 7 marengos, asë i zënës di. I gorë nuk një më bëmë shpi. Por kategorit e 7 a i keni? Dë meshe dhe meshe legët. Edhe Fadili më pikasë, pas taj më morë, në Durrës ka qeni palatini e thoshin,
ku është gjemija, i bashkimin personale. Aty kam bërë 6... Ja dhe Fadili. Kjo është estrada. Bashkë me kolegët e tjerë të estradës. Po këtu është shumë më pas. Këtu është shumë vite më pas. Nuk është kur ju keni dalë fillimisht me trupat amatore. Unë jam lirë në 73, këtu është 74. Ah, një vit më pas. Hajrama i Rizori. Po. Kolegët tuaj. Kë Lumturi Dashi, Elibeti Tyre, vetëm ishë më ngove këtu. Landi, edhe Adel Gjepali, Fadili. Po. Edhe fillore atje, atje ishte një soj, po thuse si estrada, bëshim shtu për shtu në Shfaqe, anketat muzikore. Ka qenë Anton Gjunga, drejtues muzike, Ajk Zarjani, edhe ne bëshim dhe humorin, mërështë, po u mbush se sala jashtë masë. Bërën sa u shqetsun këto estrades, se s'po i shkëshin... Po i konkuronit. E, s'po i shkëshin njerës, e ne i thënë komite partijës, në duke saj për ato lëshin sa batute dhe... I bën njerëzit për qeshë. Edhe erdhe në to, në këtë do. Ishit në regull, jo. Ne, ja, fushim fakt ka një, shumë, ku a kjo detori... Kur ishte komiteti partijës, nuk ishte numra. Rama kujdes sonde, në regull. Se unë kam qenë tifozit mersh me sporti, edhe ato ma sporti, gjithë ato që ishin një sporti, shkëm e dhe ishe, kush bote gëllit të përmenë që unë e dhe. A ju kujtohet roli juaj i parë që keni bërë? Roli i parë, për në qofë se ajo i fëmijës, ka qenë një fëmijë të zëvashë. Kurse roli i parë, i rritur tashmë. Ke në Shragut, po, një shofer. Me timon, shofer që ishte i pakujdesëm edhe i pak pjenes. Ju në fakt nuk pinit në realitet, ishte ai shoferi që pinit. Jo, s'ka fillu ala. As kështë e filluar, akoma. Ala, me thonë. Edhe, kështu që mesha parë, kërtohet. Atëherë, shumë pak makine kishtë, kështu që në një për... Si ishte koha. Kështu shofer, pas ta fillohet me palatën e një, me anketën, aty 16 vjetë, 16 vjetë. Shumë vite. Nuk unë dhe në Fadil Hasa, gjithësësi. Një bit më morën këto. Estrada. Kolegës, edhe në s'kishëm faj. Aty bërë një rol, kur të dalit dhe të tregoj, Kupucari. Bërë një humor për zanë, Rizori Gjesh Vlashi. Po. Mjeshtë një mafë. Më dhaj, më besojët, po ajo rëshkoj shumë bukur dhe gjithë kolegët të knaqër. Një të sako, veç kur prapët u afru në afrë, rëme je i mirë, po për këtu nuk bërë. Edhe shkova prapë atje. U këtheve prapë atje në bazë, nuk rije dotë. Po me gjete, edhe jo, u pësoha pak shumë. Po, e qartë, e qartë. Po dhe atje isha shumë i knaqë, njështë masë. Bërë nësap, thash, kam dru në dëmarit, edhe një dëmarit, s'kishe fitu në dëmarit ime vene parë atë vitë, plastika. Mi pa të kishe nevojë se të shkëshë takim lushje, të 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 treshe, Rizoa Hajrama. Aty pa ta fa një ofte Hajrama dhe nga të të treshe. E sot... Keni punuar me materialet e Hajramas. Në lushje, shko, në takim komtar, aty marë shpim lorat. Basi u bë takimi komtar, në vitin 1983, ju morët shmimin laureat si artisti më i mirë. Laureat festivali, më i mirë. Po, i festivalit. Dole gazetat, aty pata fatri se ishe dhe pa shpi. Morët shpin. Sekretar i parë mua stane, maron të pa artin. Ajo, i thanë kështë shumë, thirë në zyrë. Tha të bojnë palat me komunit punëtar, duhet shkoshta, sa ke mësi, po ashtu, po e ketë marrë me shpinë, edhe ka marrë shpinë. Ta shi, e përmen, dhe të përmen, mi njojë gjë e majë madhe. Për në mund ka një mu, së themë si një që jakë dinajmë nova, Bardhira Gasi, që ose e marë. Edhe i ku në 83 dhe shmorë shpim, në 89, po kalojmë shumë duhet... Po kalojmë pak sa shpejt në fakt, nena duhet në shëshërë... Ne duhet në shëshërën edhe fotot, o nuk e di këto foto kujtë kojë për Gasin. Kjo është që, estrada, humor partizan. Shqipësi me vesh gjithë me... Kjo është humor i partizan. Shqipësi me vesh me... Aty kom pas materialin. Po thysi gjithë. Mos këmë jetë Nikolin Gjoja. Po, Nikolin i ma. Rizor Gjesh Vlashi. Po. Ramazan Njala. Edhe, ja, kjo kështë faqe. Ju keni pasur fatin në fakt që me gjithë e ardhën nga lëvizet amatore, të punonit me artistë të cilët ishën elita. Që dhe ata ndosha kishën ardhën nga lëvizet amatore, por e kishën të lindur humorin e tyre. Si ndjeheshit krahë tyre? Durë si kishën fatin edhe në Rizori Mirë, a i Gjesh Vlashi, me 7 gjutë uja, për ishte dhe trupë shumë shkëqyshme. Një ishe stari me shkollë lartë, vetëm ajo në stratë. Shumë rallë ka në stratë me shkollë lartë, në të ko. Spiro Stati ka gjenë, Fadil Hasa, Velik Meta, Landi, Ramazan Njala. Po. Ishte fati madhë, me thamë dhe. Ishte fati madhë, pa tjetër që po. Ju ndjeshit mirë në kratë të tyre, bashkëpunonit shumë me njëri tjetërin, kishte probleme? Ishte, të jemi sinqerë, ishte Fadili mes, Kalauzi, do më thonë... Regulatori. Regulatori, bravo. Po jo, regulatori, do më thonë,
Unë bëjshë për atë punë, se ka dhe që smira me shpa. Po, pa tjesë. Po, ne smirët madhe, nuk e disesh. Se cili din të vëndin e vetë, kërë kishte. Puna jonë është të që. Që edhe skena është aqe madhe, 9 metra. Ka bëndë për të tërë. Ate që e bëndë të fadiri, se bëjë do të unë. Po. Atë pak që bëjë unë, se bëtë të fatirë, se të të kushë. Me gjitha të bashkëpunimi duhet ishte pa tjetër. Pa tjetër bashkëpunimi. Êshtë art kolektiv. Art kolektiv. Gjështë ashtë e thotë shu, unë nuk lime me shkel vizën, i vej gjithë më rështë, e në bëj bapë, të shi, se ku shko më shpetë e tje? Êshtë punë e ti. O shko pak. A varet nga... nga... Ja një tjetër foto, ja, shfaqe. Kjo është këpucari. Kjo është këpucari. Në Ramazan Njallër. Edhe i lash gozhën, me që isha shu, i lash gozhën pucu. Ju ngul gozhda. Ja, bun, se i ku, erë, mamma mirë. Po ishte, i dobe këm qenë. Cilin do veçoni më shumë nga bashkëpunëtorët tuaj të asaj kohe? Pa tjetër Fadilin e shikoj që e keni bashkëpunëtorin më të ngusht bile, bile, dhe më të dashur. Me i vend, Fadili ka thonë, tek shori shu. Unë zbulova që i kështë naftë. Në Palatini, naftë, dhe. Pasaj e morën ato usalat, inxinjerë, për punë. Për e ati, mori agjinalë, pasaj. Po të tjerë emrat të cilët ju do i veçoni? Po, pas edhe në Palatë Njëje ka qenë grupë simpatikë. Kam pas një Gani Galaja, bile e ju bo se... Ja, shifë, kjo është tu Palatë Njëje 76. E keni luaj të ju? E kom luaj në atje. Në qëfar vite është bëhet fjallë? Në 76. 76. 76, 77. Edhe të kej pas 4-5 aktorët. A i Dem Gjepali ka qenë, kë Gani Galaja, me vite, Dashinani, pasaj Levizën. E qartë. Levizën. Kurse, unë kam një stabil me atë 16 vjetë. Në, kur thashtë që mora shpimin, në 89-ën, kishin e 30 vjetë që durë si bëndë në këshu. Vitë për vitë, 10 punojse matë mirë qytetit. Pa. Në gjithë zanat, doktor, profesor, artist, sportist. Një, vitë për vitë, një vitë e mojë Fadili, pa. Një vitë isha, vitë e e morët ju. Fëtohon. Bile atë dit, atë vit, më ranë më dha dhe autorizimin e televizor me njyra. Po jo më të malë s'kisht, po jo, le të njyra. Ta u gëzuat më shumë që morët shmimin, apo gëzuat për televizor? Më atër për televizorin. Se ishte, le të ishte, po se se me shëndot. E pa besu, të të më shëndot. Pa dili kështë, pa pare se kështë marë, se s'kishtë në talë televizor me njyra. Pa dili bile ta, Allah, ti e fitohon, më që... Me gjitha të pas vitit 1983... Edhe të marrej pak, në 89 që marrej këse, më propozun në bashku sënare për artisë me i tumë. Marrëse, mi po vishën dhe në Tiranë. Ato e di që më ka shumë, po mu më bëshën me gjithë respektin, në që të takonë. Juve, për pare se të propozoheshit për artisë merituar, keni marrë 2 laureatë. Po. Një në 83 dhe një 86, sepse e harua dhe e kaluar këtë. Në fusharës, po. Ishte një tjetër takim ky e Estrada. Tjetër takim. Me këto, ishte edhe Shkodra, jo sa të Shkodrës, po ishte Erodi Vikut, Palati Erodi Vikut, e tjerë, bile me Gzim Krujen, me marë, ja ky është e Gani Galaj, kolegu. Edhe aty ka marë shmim laureat. Pra, kishte 2 shmim laureat, pas ta ju propozuat për artisti merituar. Me gjerë. Morët edhe televizorin. Po, televizorin. Shumir. A që i këthe e the buku shumë, ma të buku zove televizorin, se sa... Do me dhe njerë ishte shtëpia, po, ju ishit pa shtëpi, po. Pas ta ishte televizori. Televizori. Edhe me thonë dhejtë. Gëzimet po, tuaja. Më falë, edhe këto këshin vlerën vetë. Po, pa tjetër. Edhe këto këshin vlerën vetë. Pasaj, në, më falë, në gjitha durës, këtë dhe punojësi më të mirë, më u bëtën pala sportit, 5-6 ditë para vitit 3. 3.000 vetër, më është, doktori, profesori, artisti. Ta shti, të të gëj, një gjithë bukur për kur mora shmimin, mora stanaj, do dhe mblan, edhe bashkime së natë se këtu që të më hajë për mu televizorin. Se tre televizori, jo gjithë televizori. Një doktor, profesori, edhe... Edhe artisti. Ta shi, aju, më thanë këtë bashkime së natë e ma shti, mas nga 4 dive i kumë në mund, arre me thëmë duke se të hoqën. Se? Po jam e ti kooperativisit, një traktoristi. Tha, bujësia se vetëm, njële, qëtë bëjshë, edhe i ditë dore mua stanë. Sekretarit parë. Thash më le, harë, më thashe ke punë. Thash më për televizorën, se që ka? Një ku televizorën? Më kanë mojë vështë, thashe, dhe jabri e ti të aktorisit. Mje këni bo, thash, edhe më mboj që, vetëm ka i gjo, thash. A i të punoj që mjë zdenë darët, ka përtlon televizorën nësë, ka për të djekë. Sa ka qeshë, ja, për të thëmë shme, i këtë të këzoshtë. Vesh ku më thënë ato, të dha prapë. Për pak deshi u iku televizori. Për pak. Do të kërkoja
pak momente vetëm për një shkëputje të vogël publicitare, do të rikthehemi sërish. Patjetër. Publicitet. Ja, ku jemi rikthyer sërish ndërmuar mish në pjesën e dytë të emisionit, jemi pikërisht me të madhin Muarem Hoxhën, me ikonën e humorit shqiptar. Muarem, e fituat shpinë, e fituat televizorin, i dolet përpara sekretarit parë Muazllanit asaj kohë, sepse deshi u iku televizori nga duart. Po. Ndërkohë kishit fituar çmimin, ishit bërë laureat dy herë. Kishit marrë propozimin për artistin merituar, pa çka se nuk ishit pjesë e sratës profesioniste, por jepnit kontributin tuaj në Pallatin Rinia, erdhët nga klasa punëtore, ashtu siç thuaj në atko. Po, në fakt, të them të drejtën, edhe Fadilas aty ka filluar. Aty kanë filluar të gjitha ikonat. Vetëm se kishin ikonë gjatë, sa unë. Po me gjithë edhe e më verë likmetë ka gjithë. Këtu jeni, ja, me pikërisht me ishtë sekretarin e parë, me Muazllanin, këtu është kërë ka dhënë çmimin, ku? Qëfar është? Këtu mund ke Pallat Sportit, ja. Ku keni marë çmimin? Pallat Sport, për më dukët ku ka marë çmimin. Si artisti më i mirë i vitit? Më i mirë i vitit. Po. Aty po. E keni bërë për qeshur besoj aty në atë moment? Po. Me të kemi sinqerë, kemi do të fakt. Me këtë shumë, zdim se edhe Fadilin do të jeshë pasë. Pas taj në 86-ën, a gjëjama mori e stradër. Po. Filo amator, dhe në 88-89. 89-ën. A ishte detor bërë dhe gasi. Aty unë një pak që. Për lute pak puna. Po. Dhe dhe edhe bërdyri më ka një mu jeshmasë. Juve filloj që biografia të reguloj disi. E, bravo. Të mos kujtohej më. Me thonë dhe, ishja ka qenë sekretar partije, shumë mi... Urdo. Shmim tjetër. Ja, momenti që keni marrë një të shmim, të sërish. Janë të gjithë busqeshur. Aty, pa tjetër që kur keni falenderuar, e keni thënë dhe diçka me humor, sepse Muaremi, Rema nuk mund të ri pa bërë humor në çdo sekond. Në 86 tash fillova, në 88, isha ka qenë, isha sta ka qenë se ta partie. Po. Ran dakord ato që filloja profesionist. Filluat pra në vitin 90, ju keni filluar 89, pas kuar vitin 90. Ah, për vitit 90, keni filluar në estradën profesioniste. Ku keni dhënë kontributin tuaj, pastaj për shumë e shumë vite me radhë. Deri ku kam dalë pension. Deri kur dalën pension. Me që da do jeni aktiva, kam pas fatin, thashe dhe jere, me aktorët mirë, edhe me regjizorët mirë. Për shemë, unë kam lutë edhe materialit të Plumkullës, Kozhe Boles, kam lutë, të shu do të flasim ma vonë, po ma të rebër, ajo është estrada, po ma të rebër materialit Haqiramës, pa thuj se. E kishit edhe qytetit tuaj Haqiramës? Me kolegët, me kolegët, me Fadiri, me Landin, me Ishen. Kishit jetë, kur shkuat në stradën profesioniste, kishit jetë shumë aktive, besoj, artistike. Jashtë masë. Sa herë jepni të shfaqe? Kishte plan. Tre shfaqe në vit, po më rëshet... Tre shfaqe të reja, po ndërkohë këto shfaqe jepeshin çdo fundjavë, të premte të shtunë të diel. I dhe ipshe aty, dhe ipshe aty të shkëshën në për rrethe. Pa tjetër, gjatë muajve të verës, besoj, lëviznit... Po verës, po si po. Po dhe këshumër të shkëri Shkodër, Tirana, në Elbasan, në vide, lëvizin trupat. Pa tjetër. Po, edhe këshim plan 3-4-3, 3-4. Pun intensive, pun intensive. Material që duheshin punuar, por ndërkoj që ju edhe jep një shfaqe, pra. Pa tjetër. Ndërkoj bashkëpunoni dhe me kolegu tuaj të retheve. Shumë. E stradat këmbenin eksperienca me njëra tjetërën, shkonit merë një pjesën për festivale. Kishtë edhe shfaqe që bëshin Pallat Sportit, që nga meshin e mërëse. I detot e Koqën të Vole, shumë minderasën. Kam punu edhe me Koqën. Kam punu me Behar Merën. Kam punu me Leku Përdanin. E kujtëm me Nosa Gjih. Burës atë njërë, përmërës. Kam punu me Met Begën, edhe atë e kujtoj, edhe ishte. Bile, e ndesan punë të Zotit. As pinte, as nuk ishte shumë, as cigar, urdo, usmu dhe ndrojjet. Emocionet në bëjnë të vetën. Interesant. Artistët i përjetojnë emocionet shumë të forta. Me Cekin e Beratit, me Zamira Kitën, me Besik Qinarin, me Zylio Hamilotin, urdo. Që ka kapë në veshin Behar Mera. Behar Mera, një vit e mora në Durrës. U shkri e stada ushtarit, i thash ati të rizorit, e marim e edhe një vit në Durrës. Po u bëmë shala, edhe i zorit. Ju flisni të kolegu tuaj me shumë dashuri, me shumë respekt, me shumë mirë njohje, pa pasur asnjë lloj smire. Faleminderit. Ju thoni që se cili ka vendin e ti, asë njëri nuk ju në pjesë tjetrit, por zakonisht në artë ndjehen ndo njëherë ajo lufta e bryllave,
Të them deri më ke kënaqë me këtë që the, të të kesh kuptua, a keni ju, po sigurisht i kam dashë, jesh masë. Okay. Edhe i dua jesh masë, kolegët. Harrova për disë Vlorës. Jem mi shpia, më shkëm në përshpia. Me drekat në këshu me dasma. Edhe aty në them, joni lep më të mirë të mitë. Unë kam pasur fatin t'i kem dhata të tuar në emision. Në fakt, dhata artistë shumë të mirë i kone, dhata të humorit shqiptar. Me cegën, familjar, me beharin, shpi, besnik qenarin. Të gjitha rreteve, artistët e gjitha rreteve. Me estradën e Tiranës. Me Zhirami Lodin punoj bilet. Ja dhe me Koqo dhe Vole. Koqo dhe Vole. Pa të më bërë një shfajin Koqo dhe Vole, sa ara që dojë demokrasia, balasporës. Një material që sa të afusin tjetër, ja afusin një tjetërit, unë e fandilje. Ja afusin njëri tjetërit. Sa të afusin tjetër, ja afusin. Se a im kishe fut në burg mu, unë kishe svinu për të internim. Ishi në regu me njëri tjetërit. Me gjitha dashuri që ju keni për kolego të, ju keni thënë që i doja dhe vazhdoj t'i dua. E keni marrë mblapsht të dashuri nga ta? Po. E keni marrë, në të njëtën për mas? Po, po, po. Për shumë, për të në dhe jeshtë, për mështë bëjmë përësish, besin që nga e kom sigla. Beharin për ashtu. Nuk në dajtë të themë në shmeshtë, për edhe ato e shmasë. Shkëmë për shpijë, dhe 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 Asus e thatë dhe vetë, tre shfaqe në vitë, punë intensive, shërbime, jashtë Durrësit, në përrethet ndryshme, bashkëshortja juaj çfarë bënte? E linit vetëm gjatë gjithë kohës. Këtë drejtë. Po në gjohë, fatë kemi pasë, të them nëshme ishtë. Ajo është mërë me djalin, mërë me shkollën vetë, të them shënjërë, edhe... Të kesh një burë artist, nuk është gjë e letë. Valaj, nuk është gjë. Gruaja duhet jetë shumë e fortë. Po shqyqyrë, bile, këj imet të marrë zhvesh të mamë, unë me i kisha amator, nuk i thajnë fort që me do merët me këte. O është mekanikë, thë shënë. Nuk e të reguat që më fillin. Me shkes, edhe e halë madhe ma ka pa. Edhe nuk me... Pas taj u mësua edhe saj i përqeo e shifte, entuziasme. Ishim të dritë syrë. Pas ka se i mungon dhe burin në shpi. Ishim të dritë syrë, dhe shumë. Kemi e të qeshtë. Më vërtek ishim edhe të shi... Respekti është... Më vërtek leku hynë, pa edhe gjithmonë synë leku. Ashtu është. Edhe respekti është masë, kështu që ajo është marrë me djali. Ajo ka edukuar, ka rritur djali. Ja është masë, edhe sa jenë bëshlija me si një gjetër, po të pakten, edhe unë që i hyre këse pune, i e dole me sukses. Me sukses, se këtu, urdo, zonja? Ka qene urë shumë, për shumë. Një bashkësorte e lumëtur. Është bërë se unë edhe jo ka fillu me mëndohë. Ka qënë e urtë, po e keni futur dhe ju si duket në ato graskat e humorit. Po, bëjmë edhe... Bëni humor. Bëjmë lëllë numërsh kur kërsejmë bashkë. Ashtu, e? Mos pëllëma. Në familjen tuaj nuk pushon e qeshura? E? Nuk pushon e qeshura familjen? Mos pëllëma. Djalin nuk e kemi i dodon. Nuk është shumë i vend. Me shokët bërë për këshu është pra... Po ju keni dhe nusën e djalit, e cila besoj do jetë përshtatur tani me ju. Do jetë njohë. Jem shumë i knaqur. Djalim ka respektu, më ka... Me gjithë men me... Ja u ka shpërblyer, me i farë mënyre mundin, dhe sakrificën që ju keni përsi prindër. Edhe nusën jem shumë, me gjithë atër në shpi vetër, po jem shumë i knaqur. Jem shumë i knaqur nga familje nusës dhe nga nusës. Ja dhe gjyshi. Këtu nuk durohet më. Që ka të merë. Dhe jo. Më thëshin gjithë, mjalti, thëshin, po qarë, ma ja, mjalti. Aja së shpetë me qëmën tëmë, është edhe pjesë të sjepë. Po, i kega të mërshme. është e pa mundur. është e gjithë mërshme sa, po tëmë, ka linë vajtë, dhe që me tëtë më të bërë një vjeshë. Në jurojmë të bërë një shimë. Falim dhejtë. Hymë, më thotë djali, kur të keshkone, ka për mund qafë i rëndë. Kujtoj që jemi dhe ne? Tani besoj, nuk llogarisni njëri tjetër për para asaj. Ja, ja, me them si njështë. Nuk e dish. Gjyshit i mbushen sytë me lokë? Kur që janë vajza, qarë bën gjyshi? Nuk duron. Unë, bile... Të qash për vajzën të qanë? Më falë, kam dëgjua që thonë, këtë vjetër për para, i prishin të në kalemajt e shumë. Edhe duhet të jemë shumë, dhe dhe zdu të fusë hunët. Pa ma kur që janë ajo, Po shumë gjithë se këm parë shumë me qa. Po fëmijët edhe do qajnë. E pa... Ate të thotë është urë. Mos ju ka bërë ndoshta arti tjeni ka i shumë ndjeshëm, ja. Bukuroshja. Po edhe punën. Edhe arti. Po jo, qeta interesant. Mi ka dhe në zoti, të që i dore beson, edhe që mi me në mafë, edhe që i dore beson, po dhe këtë. Knaqë. Nuk rini dhëtë.
Ju shton jetën. Pra, do ta provosh vet. Patjetër. Edhe do ta komem jashtë mas. Vjen me radhë. Pastaj si ta halla juaj? Nëna ka gjetë gjë mirë se edhe gruaja më s'ka motër, edhe nusa djalit s'ka motër. Ja u ka plotësuar. Ju tani do doni. Me thon drejtën gjithë ishin gocë. Ja, që ishte shumë i lumtur. Mos mamatë më thon që duhet shumë se gjithë po mëqen, e nuk kthej pa gocë. Mi më thënë bota. Se në fakt brenda thellë në fillim doni djalin ju. Po nuk ja umbante të thotë. Jo, jo. E kide nga dyja, djalë, djalë, ato më turrin gjithë. Jo, thetë, jo, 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 vajzë. Shqyqyso se përreagohen kur thënë gosë, e dhe, a thashe nuk, lene më. Rikëthejmë i sërë ishte gjithë artistikë. Edhe i ka vërë e më shumë bukur. Nusja, Rajsa. Rajsa. Unë e pyta. Nga e ka prijalje si e mërë? Ruse. Edhe që ka, kur qeli lullit. Do dhe në kërë është boshja, që qeli. Se në palat kam një ruse. Më shpi, unë se i thashem, aaa, pasaj tha ka pas edhe e shojnë në Gorbachovit, e me Rajsa. Rajsa. Thashem, jo me thash për atë, jo, tha, për gjithë lurit, jo për të trafin, për gjithë lurit, që është domja. Momentin e qeljes. Se hapët. E mërë shumë i bukur. Gja dhe kur martova djali. Një prind i lumtur. Shumë. Nuk ka knajsi më të madhe, se kur shikon fëmijën tënd që të krijoj familjen e ti, të ketë fëmijën dhe ju keni gjyshur të lumtur. Mend, më thoshin do dashurin. Kush thotë të dashurin, i thëshën, jo, s'ke për të fërë me mua. Mi për me kalime, tu menoj se, tashe, edhe ne kemi halët tonë, me qitë më të vjetër, për dhe të kanë jetë të mërë. Kodë kanë ndryshuar. Me gjithë se e ka e shkajti me këti, shpinë, për s'kam që bëjë, dhe i këtu arritë. Po, edhe, bile knaqe kur shkoj, ke shpia ti knaqe, dhe më sinë gjerisht, se ma tërpe vjena i këne, po të që me që gosa hesën, ne kemi me qimento, aje ka me drasa, edhe shkojmë ne atje, knaqe shumë ke shpia tjere, e ka regullu shumë bukur, knaqe. Knaqemi, ndjeni knaqësi. Knaqemi nga djali, knaqemi nga nusë. Kjo është knaqësia e prindit. Kjo është knaqësia e prindit. Rikthehemi sërish. Edhe edukatë që ka dhënë e ama, edhe jari, edhe tjati nga pas shokë, kurse ama të zonjë. Edhe të mamë e reflektën e bia. E qartë, pa tjetër që po. Mia gjithmonë do të ndjerë edukatë që mërë nga prindit. Rikthehemi sërish të kjetë artistike në. Urla? Do të rikthehemi të kjetë artistike, sërish. Bëzho. Lotët e gjyshit u fshin tani nga sytë. Jo, pasar e the dhe shpare se të lesh për gjysë, edhe puna jonë emocioni ka bërgjët. Emocioni bënd vetën, ashtu është. Ju jepnit kaq shumë shfaq, ju donte kaq shumë publiku, duart rokit e shqit kaq fort. Edhe thatë në fakt ka marrë kategorit e shtata, me gjitha të nuk është se e meritonit shumë. Me gjitha të, do doja të dija se si sileshin njerësit publiku, kërë të akoni në rrugë, kur kishit se bepet ndryshme. Qatë të mneshme ishtë tash edhe shpare. Leku hynë, të shimë pa lekës bërë gjë, po vetë prapsë është leku gjëja. Ndjeni respektin e njerëzve, ndjeni dashurin e tyre? Këtu po si po, po kur shkojmë jashtë? Jashtë Shqipërisë. Jo vetëm unë, do dhënë gjitha këtorët. Gjithë kolegët. Unë kam qenë tre e Kanada, dyre në Amerikë, pas e lekëto Itali. Po një gjë, të them, ja, në Kanada, me Fadilas. Këtu jeni në shfaqin Kanada? I pandar me Fadilin. Të them në shmërisë, të takosh me tjetën pa njoftë, bëbë, thuse ke motë. Gru e mërtu me me burë, kam qaf, me të pa njëtë, motë për të konë? Në të është përsa, nuk shkite. Êshtë dashuria dhe mali, si duke që ata kanë përvëndin, që e shprejnë të kju. Tu qaf, atë. Jo vetë mërë, këtanë, të gjithë aktorë, të gjithë këtanë, ato vitër pa. Dhe që ma nëshë, po vitër pa, jeshë ma. Kër kemi shkun ka ata për e pa, unë me Fadilasin dhe Zili Havi Lotëm ka qenë një qfaqe, po në duke se po mërtohet. Zili Havi Lotëm, artiste potente, edhe e bukur gjithashtu, zonjë, edhe kur shkum, unë me Fadilasin, edhe Kastur Tusha, me Manjor në Albanin. Pa, për herë parë, qatë të. Dy orë gjithë shkën qfaqe, ishim gati me fillu me dhëmë papat. Nga fillimi, sërish. A, më në ibni edhe ja, fillimi. Si duket, ata që janë ti kur i përkasin edhe brezave, ndoshta. E vërtet. Dhe më përpara dhe ju mbajnë mund. Në memorin e tyre është edhe mali dhe dashuria që ata kanë përvëndin. Duke si kur i shkon një copës Shqipërie kur shkon një atje. Në Kanada ka shumë intelektual, bile. Unë jem abit 10.000 shqiptarë. Kemi një gjithë burë në Kanada. Me Fadilasë. Me lokal kinesë. Po të zdeshët e lokali kinesë. Po pipa, po qip, hynë të tha, hynë, pagunë $9, e në rrinë gjithë të haqë gjithë ditën. Pa di nuk është shansë, po unë po, hajtë hymë, pa më sa të sopat mishë, më mëshën pjatër, sa fillon, mishë me shi, ishe mishë me shi kjerë. U këthime një herë, më qakë. Qëndruat gjithë ditën aty? Zamira Kita. Zamira Kita. Edhe kjo,
Kam respekt. Aktore brillante. Aktore. Nuk di atë. Ktu jeni në rol, çfarë bëni këtu? Jo, në rol, në çfarë? Aha. Në çfarë? Çfarë roli është ky? Martoheshim bashkë. Do martoheshit me Zamirën. Ja, e shkallën, e dua shumë jashtë masë. Edhe kjo shumë më ka bërë respekt, edhe unë kam dy herë më ka thirrë, bile me Korçën, kam marrë çmim. Keni marrë çmim? Dipër të madhe. Me Stratën e Korçës? Me komedi. Një komedi e shkruar nga një aktor i Korçës, me Peti Garizën, me këtë, kam marrë çmim parë. Tani, do kujtojmë pak sa rolet tuaja, tani në Stratën Profesioniste. Keni pasur role pafundësisht, të cilat kanë mbetur memorien e njerëzve. Një premierë. Edhe keni spikatur me role që edhe sot e kësaj ditë kur shikojnë në rrugë, besoj ju thrasin me emrin e personazhit. Po zakonisht në premierë 7-6-7 materiale. Po tash gatë 6-7 materiale, dy dalin, do të thon, 3-4 janë më i dytë që i tre. Po dy të kesh. Mendon të kesh sa role. Po pastaj urdha. Kjo gërmat, që shohin televizor me sputat e gërmat, shku materiali bukur, në takim në Tiranë, morën shpim. Mi po kur të thrasin dhe rrugës me emër personazhit. Me emër personazhit, ja të regon në arritjen. Unë, jenë në stratë, unë kam pas edhe fatin madh, kam punu dhe për fëmijët. Mramet e vitit ti, si për 10, po për fëmijët mi 15 vjetë. Pa dhe me fëmijë, gjë më e bukur. Tash kënaqësi punosh. Ka gjë më e bukur. Edhe te atë kukave. Mire, në Pogades, kemi mbi 15 vjet, 7 vjet kam qenë pjesëmarrës me teatrin, kemi marrë çmim Durrësi, pastaj 8 vjet tash ai më kanë marrë një uri. Jemi 3-4 vjet që rrim uri. Po cili është persona? Me cekën. Me cekën këtu, jeni berberi këtu jem, i cekës? Çfarë është kjo? Ditën tullë, gjithon të gjullë. Se ja, tu më kështë, Kjo është telekomedi. Telekomedi. A, Kucekja ishte mjek popullor, jashtë në quajtur i mjek popullor. Që thote, këtë mërë, një javë nuk do shkosh këtë banjë, do shkosh këtë këpëshinë. Si përfundim ja u gjeti se çfarë diagnoze kishit? Që do e gjetë, do e gjetë, thote. Së për gjetë dotë. Edhe që jemë, këtu me të malin, Kaqër. A, ba, Kaqëja me Gjëmanë Miftiu, edhe këtu i rëllë këtë... Na vjen keq që po ikin disa nga këta ikona, edhe këtë mirë shumë. Aktor shumë mirë, edhe zotë një burë. Po pësi u kanë dhënë shpesh role femra, ashtë në fakt. Si duket. Edhe ju i keni mirë pritur. Këte e kom gjysë, pas të kundarje e tjetër, ajo... Vathën e kom ma ashtu pësaj. Po të mirë, Vathja është emri personajë që u thrasin mësë të te, për mja po. Këtu prap, këtu ishte një material që... Gjithë ipshë me qira në të tërë, edhe këmë që vu të beri mrapa. Ipshë me qira, nëna. Edhe këmë qëta kote... E kishtë nëzirë nënën me qira? Ja, ja, Vathja. Ja, Vathja. Vathja juaj e dashur. Materiali... Jam kurioze të di, Vathën dhe shumë personazhe tjerë, isa joni t'ju, apo i merrit nga jeta reale, ndoshta shikon në i personazhe... Bjen materialin e i? Të shofës pas tajo. Po, pra, hullum toni, dhe shikoni në personazhe tjetës reale. Unë për fatë për shemën, atë e kishe shumë gavi, shumë, edhe... Vathën pikërisht atje e keni gjetur. Osh një, e... Të i tregu i gavi. Ajo bile tha, që që mund ke pa. Edhe një gjëshin që thotë, jo me burën, bëj lavë, jo me gotë aki. Po, teksi ishte të mami, a gjëramës. Po, më njëti të mami, më bashkën Fadili, a i Fadili edhe pak i zi vetë, bënë e sabë arëgji. Po, ju përshtastin vetë, bashkë me Fadilin, jeni në moment e pauze, të zëmë. A nëzirë një vetë batuta të tuaj, a dini nga skenarë, nga teksti? Ja të temi një me Fadili. Shkume në shfaqin berat, edhe masë marun shfaqin, si se cekim, Po të cekin e kështë njëtë, tha e thë dani që bukë, thë pasen ikë një, thë rrema, si thuti, unë kështë ka makinë. Një me thëshë Fadilë, e mojë me shu, thë që të pishëm të Fadilë mu, i dopje. Pa dikim, pa për të shkaj, bëgjë, ja mirë, thë, vetë mojë i birë. Thë po mojë i birë tjetër, me, mi për të dopje thëshu. Fadilë, a dikim, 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 a Nuk desh fafej, pas e gjeja. Nga është u shkrytë. Shumë mire, keni tromur Fadilin. Si që ma bëve i Fadilin, e? Po, ja këtu. Në Elbasan. Tipike, me atë mimikon e fëtyrës ashtu, që vetëm pa folur të bëm përqeshur. Jo, për shumë të themë me dy fjallë, vjen pyt këj. Pyt një e thëtë, ku e ka shpim filani? Abdurahim, ore? I thëtë, ja këtu, vjen këtë, fani, këtu banon, Këtu jeton
Abrahami, Abraham, jo i them. Shkoj thotë saj, po ti më thua që aty të ai është, s'kemi ditën. Po kush ishte ka qen? Vje pa ky. Falni thotë, ju jeni Abrahami? Po. Si po më thotë, pa ku para pyetë. Sa që jo. Po si pyeti ti thashun? I them ti. Ktu këtu jeton edhe unë. Po pse jeti tu kësaj? Shumë e bukur. Kaq, a? Shumë e bukur. Shumë e bukur. Ju është dashur në një herë që të performoni, ndoshta, po këtu? Me Elbasanin. A, me Elbasanin, po. I kam miq edhe ato i kam miq, edhe më duan jashtë masë. Mm-hmm. Edhe dhe mi taj të puzi, edhe vajzën nera, mm-hmm. të tre. Kemi bërë dyër estrat, bërëshe, edhe dy komedi. Ta shi në shkurt, shkoj prapë bëj komedi. Ju ka rastisë në njerë, ju ka ndodhur që t'jeni ndoshta në ambjente jo profesionale, jo në ambjente pune, dhe t'ju kenë kërkuar që t'imitoni, apo t'bëni një rol. Për zakonisht, ne vetëm fatin e mirë e kemi këta veshë, se dhe thëmi kaqë, dumë për të njën afër. Ose më shumë Fadili, i thonë e jo Fadili, në bomë po, qeshë. E për nuk e kam rrema. Fadili, Fadili. Po, më falë, ti të qithu, i thu i pucajt, atëm që pusës vi, pa pas ato vekët e punës. E qartë. Kuse kanë kare kam akollaj, si që bonet me buja Qamilin. E pra, edhe mund të avon të këndoj. Më përkjo jash masë. Faleminderit. Ah, po po jo. Mirë, un bujarin e vura të këndonte, po ti nuk do shpëtosh? Ha, të që më fal, pa bërë diçka këtu. Patjetër, patjetër. Po këtu? Edhe ky material është shumë i bukur. Më qend analizat, keq? Mhm. Po jo nga si jesh mundur, po ajo sa pa më servisi ky që është shumë keq. Je shumë rënd. Ai tjetri, që ishte në shkollë me 9.9, vetëm i vuk këtu ato diku, që ato kryesorë që ke kamat. Do të thonë nga doktori me mund qaf. Mhm. Edhe më thoshim as servis. Rolet pa numër ta. Këtu jeni me kolegët tuaj. Me estradën Tiranës. Mhm. Ja Veliu, edhe Veliu. Edhe Veliu. Mhm. Mariana Behari, edhe Osman Mulla. Osmani që nuk mungon asnjëherë. Në fakt me Osmanin jam bërë shumica e fund viteve. Shumë, shumë. Edhe i vetë edhe në shqiptar bën edhe i vetë për natyrë. Shumë donor ashtu, po na ka dashur shumë edhe kemi shkuar shumë mirë. Dashëm. Bileti bile keq, tash i kote funë skiqin me material, gjeni material me burr. Mu vjen keq që si ka përfundu pak ai televizori shtator. Ti nuk e shef. Gjëna. Në fakt. Ti jemi sinqert, ai na ka rrit. Kur kujtojmë festat e vitit të ri që bënte televizioni shqiptar me të gjitha estradë profesioniste, por jo vetëm. I shifim gjithë, por edhe ne sot thoshim kishte ja dhe. Bujar kafexhion. Edhe te kam ik. Jam të gjithë. Edhe i them, njëri më i mirë se tjetri. Ah, klum, klum goja. Bravo. Nuk ke kë veçan. Pra ne që nga goja që mjalt, jem edhe vetë, jep mirësi. Falenderoj, falenderoj. Unë kam nëjësi dhe ndërë, në fakt të kemi kona. Të them si gjejshtë. Falenderit. Lungë është jetë fjallë mirë. Pra s'po them e qitë kotë, për lungë është jetë. Që të kushtonë? Jo, absolutisht. Absolutisht. Vetëm se ngërësi. Të shpërndash atmosferë pozitive. Ate famë që ka e se bëjë do të, se ka morë. Asë nuk ja heqim do të, nëse ne do të flasim keqë. Absolutisht. Vetëm se prishgojnë. Ashtu është. Ja, edhe kjo. Pa e nuk është i lezeshëm, i smeti. Ti më ka bojnë kamër fshetë. Të gjithë shqiptarët e ma e mund kamërën e fshetë. Më ka mytë më lorë. Po më ka bojnë më lorë. E di. Ha, mojë që rrotë të gjithë. E di. Kur tha i heki me... Me gjithë ato ju e ruajtë të qetsinë, në mënyrët më të mirë. Jo, e ruajtë të qetsinë, se do të dhe, më lorë dhe, më ngatëra më lorë në legatë. Me trimat e vlorës. Se më la më balë afrimi. Se afrimi më bërët, më mërë. Pa ku i kërasë me bilës, ato veqë më plasë, a që këtë mërshën që dhe i kërështë, së mërëke me ty. Jo, mua më ka bërë përshtypje në fakt qetësia se si ju e te i kaluat atë kamerë qëse. Sepse ti ishte dikush tjetër, do kishte reaguar, në një farë mënyrë apo në një tjetër. E për zotin, e majtë me gjimë, po e të pone, po e të thabë të gjinë, shkoj pika-pika ty. Mirë pa tjetër që po. Ja, me petika, madhe petika rika, Riza, aktori Korsës, shqipi që qaketër, kur do? Qarë roli është këtu? Dhondër. Dhondër me zërë, shqipi për? Një dhëndër që e kam mbytur xhaketa. Ishte një rol fantastik. Me këtë kam mashkim di për të madhe. Cili është roli që ju krenoheni në jetën tuaj? Me thon drejtën, atë apo janë disa, nuk i veçoni dot. Atë është puna fije. Me thon drejtën, do të them kjo. Zakonisht 1 2 5, do të thon marr mend. Atë të marr mend për një vit. Kjo vathe për shembull. Vahje. Është pa... e pa rritshme. Këto e rolet. Të gjitha rolet. Ja, zonjë. Shumë bukur. Gjithë rolet. Shumë bukur. Këte kam gjë më të bukur. Pa fund, role, pa fund. Si arrini t'i bëni të gjitha, Rem? Si arrini t'i bëni të gjitha? Sepse duhet të ndrosh në i farë mënyre
Karakterin tënd, duhet dalësh nga karakteri. Po atë ka, bëjmë provë një muaj, do liqet, shifsha. Filloi e sillesh edhe në shtëpi me karakterin e rolit që ti kishe, vishesh e komplet me të. Patjetër. Po do shifshe personazhin, thonë pak a shumë. Po nuk është e lehtë. Jo, është e lehtë. Sepse njeriu duhet dalë nga vetja. Po jo, e di buria e saj, diku është se një sall mund të jetë tamam se error. Mund të kujtoj çdo që tjetër ashtu. Ka është kështu. Ashtu është. Ai hop, hop. Pas ka vër mua. Domthonë, pas të gjithë, vetëm të gjithë këto aktorë, si aktorë Shkodrës, si aktorë Vlorës, Firit, Koshës, domthonë. Shive, është një të gjithë kanë edhe pa funksion. Nuk e di vogë njësoj. Shive. Asnjë rol nuk i ngjan teatrit. Dhe mirë e rëndësishme, okay, ana vizuale, por rëndësishme është që duhet futesh në karakter. Duhet futesh në karakter, se do të bëhesh. Mhm. Për shembull, tash vonë bëra një shëmbëtoi 40 vite. Është një komedi italiane. Ishte shumë e zgjashme. Më thonë, ishte edhe pak mosh, para 2 vjet pas atij. Mhm. Mar me atë Çulin. Ervin Çulin. Ervin Çulin, jersë detori. Drejtorin e teatrit kombëtar. Ka qenë Durrës. Mhm. Rrëma ta e pashme në pëlqim atë are. Po kishte nga 60 faqe, 40 faqe kishte. Po rol bukur. Thashë do e bëj se s'bën. Mhm. Edhe e fitova. E keni fituar. Ajo me të tasin e bardhë. Këtu, e para, në resht, e para. Po, po. Rolim, e fitova. Do e të bëjmë sërish një tjetër shkëpër të publicitare. Si dhem, e fitova. E fituat, pa tjetër shkëpër. Do, është gjë e madhe shumë. Është e fatë, pasi. Ai e menoj që mund të bëje unë, edhe që bindur. Jo, propozoj. Ajo është kryesore, pasi, kur bindet regjizori. Po. Do të më lejosh të bëjmë shkëputje tjetër publicitare? Pa tjetër. Publicitet. Këtë janë njësëm për remën. Për remën ka i shumë fjallë. Fjallë të njëra sigurisht. Unë, për më brezim, është rritur me umorin e mua remit. Dhe të shisë si më duke që neve jemi kolegë. Bashkë. Rema është një partner shumë i mirë, një kolegë shumë i mirë, është një mikë shumë i mirë. Dy kujtimet më të bukra që unë kam me remën të atërën e Durrësit janë dy shfaqet që ne kemi vënë bashkë. Ka qenë shfaqja e parë fare, që ishte hera e parë që unë luaja në teatrin e Durrësit, shfaqja ime e parë. Që dashuria e dytë e moshës tretë, një shfaqje e vënë me shumë sukses nga regjizorja Xhirama. Edhe shfaqja e dytë ka qenë Arlekini shëmbëtori i dy zotrinjve. Një shfaqje po mjaft e suksesshme e vënë nga regjizori Ervin Çuli, një njerëz që më ka mbështetur shumë kur unë hyra për të parë, sa edhe i ri. Dhe biles, edhe kur kam qenë në fakultet, në Akademi të Arteve, nga që dini që isha gjithë nga Durrësit, thoshin se ngjan ti si çuni Remës, ti do jesh që të zonësosh Remën. Në dy punët më të bukura që unë kujtoj nga teatri Durrësit, kanë qenë këto dy e bashkëpunimet me mua Remë Hoxhën. Ka qenë dhe Arlekini shëmbëtori i dy zotrinjve, ku sigurisht Rema kishte rolin kryesor. Ai njeri ka një energji të pashterur. Ai ka qenë një shfaqje shumë e lodhshme dhe unë pash që ai me vërtetë donte shumë këtë profesion. Pash se si u lodh dhe se si ai vazhdonte me një dashuri aq të madhe për skenën, sa ai është vërtet njëri që e do skenën. Edhe publiku atë e do fort. Jo vetëm publiku dursak që nuk diskutohet. Por mendoj që është nga ndër komikët më të mirë tanë. E përshëndes, Reme. Reme, përshëndes. Faleminderit që më dhatë mundësin të flasë dy fjalë për mikun tim, për mjeshtrin e madh të humorit, mua Remë Hoxhën. Mua Remin, për fatin e mirë, e njoh që para viteve 80, kur unë studioja në shkollën e muzikës në Durrës, edhe e kam ndjekur që në fillimet e ti, që në fillimet e karierës ti artistike me Pallatin e Rinia,
ku unë do me thënë çdo të shtunë bashkë me disa shokë dhe miqë dhe mi, me zi prisnim që të shohim Remën. Rema më vonë kaloj me trupën profesioniste të Durrësit. Unë vajta në Peshkopi, ku punova për 10 vite me radhë në trupën e Estradës Peshkopisë. Dhe patëm kontaktin e parë bashkë, njohjen e parë, në vitet 83-84. Qysh aty filloi lidhja jonë, bashkëpunimi që kishim me njëri tjetrin. Rema pastaj u bërë një mik shumë i dashur familjen time. Dhe për shumë vite kemi punuar dhe vazhdojmë të punojmë së bashku. Kemi shumë filma të xhiruar së bashku me Remën. Kemi plot aktivitete artistike si brenda Shqipërisë, ashtu dhe jashtë Shqipërisë. Mund të them bile që jashtë kemi akoma më shumë aktivitete që kemi bërë së bashku. Dhe vazhdojmë edhe sot të kemi bashkëpunimin po njësoj si disa vite më parë. Pavarësisht se Rema është disa vite më i madh se unë, por ndihemi njësoj, sidomos nga menja. Se kështu duket më eri se unë. Si që thash, kam kënaqësi të plasë për Muaremin. Është një aktori për masave të padiskutueshme në gjininë e humorit. Është vërtet një mjeshtër i vërtet humori. Unë Remës ju uroj jetë të gjatë, ju uroj të ketë sa më shumë humor, që të na kënaqi, qoftë edhe ne, shokëve dhe miqve, pa diskutuar pastaj për popullin. Ju falenderoj edhe ju që më dhatë mundësinë që të jap këtë intervistë të shkurtër për Muaremin, për mikun tim. Reme, të përshëndes. Muaremin, kam vite që e njohë. E njohë në rrëth viteve 67, 68. Ai, që në fëmijë, kishte veti të çuditshme që do bëhe një aktor, edhe do bëhe një aktor i humorit. Edhe vërtet ashtu u bë. Unë me atë kam vënë disa premiera në stradë, koncerte. Gjithmonë ka shkëlqyer. Edhe është mirëpritur nga spektatorët. Shi, nërvetit kryesore do thoja të Remës janë dy. Së pari i hera ai është njëri shumë i dashur edhe i mrekullueshëm si familjar, por i dashur dhe i mrekullueshëm edhe si shok. Edhe të dyja këto gjëra, të duken shumë të vogla, pa janë shumë të rëndësishme, i ka kultivuar në vite, me pozitivitet. Dhe së dyti, që kjo ka rëndësinë vetë profesionale, është fakti që Rema është jo i pasionuar, po i çmendur mbas artit të humorit. Dhe ai me pasion, me një vullnet të jashtëzakonshëm, edhe me punë të pa normume, ai ka rritur këtë shkallë që ai gëzon sot. Ai ka një sër figurash të rëndësishme në pushën skenike dhe unë nuk di që të veqoj nga rolet e ti, por do thoje që sa herë që dilte në sken, Rema edhe tani, që ka dalur në pension, a i shkëtjen. Ka një plastik shumë të çuditshme. Dhe ajo që e bën Remën të tillë është fakti se ka dhe dy gjëra të rëndësishme, do thoje, në jetën e tij artistike. Së pari që ai ka pas fat që ka punuar me regjizor të mirë. Si Gjergje, Vlashin, Hagjeraman, edhe ndoj tjetër, duke me përfshirë edhe mu, jo se du me lapdru vetëm që e më regjizori mirë, por du të them që kam njohër vetit e ti shumë pozitive në fushën e humorit. Dhe së dytje ka dhe atë veçanti që
e kanë edhe aktorë të tjerë të talentuar që ai di të hulimtoj dhe njëkohësisht të nënvizoj personazhe të ndryshëm që i dalin nga jeta. Dhe ato i fotografon në memorin e tij dhe i duhen në jetën e arshme të një roli që mund t'i besojë regjizori, të cilën e realizon në mënyrë të shkëlqyeshme. Unë e përgëzoj emër për gjithë do titujt që ka marrë, gjithë të merite që janë të merituara, jo të falura, dhe do i uroj jetë gjatë, me që edhe ai ka dalë në pension, pension ka dalë si mosh, por si artist ai akoma mbetet njëri shumë, shumë i dashur për skenat e qytetarëve Durrësak, edhe qytetarëve të mbarë Shqipërisë. Morrem me këtë rast të përshëndes nga zemra unë edhe familjarisht. Mirupafshim. Për shumë vitesh, që në viti 1974, 75, 76, në këto vite ai vjen nga lëvizja amatore, kuptohet, vjen një talentum, nuk vjen një njëri bosh, dhe unë, njëri me shumë sukses dhe në lëvizjen amatore, dhe fillon të thush të punoj me të grup varieté që kështë kërjuar Palati Kulturës Rinia në ato vite. Dhe vjen shumë i suksesëm, do mund, nga vitin vit, se ka punu shumë vitin Palati Rinia, punoj shumë vite, dhe sa doli profesionist, dhe punoj me shumë suksesë, me shumë përgjithësi gjatë gjithë kohë, gjithë kësaj kohë. Unë nuk do të flasë për sukses të Remës në rolet e ti si aktore, si këta se të dhien, se vetë sukseset e ti në punë dhe në krimëtëria kanë pru dhe në këtë fasi ne flasim për Remën. Unë do flasë më shumë për disa karakteristikat Remës. Remës e njëri shumë i përgjegjshëm në punë, që amator, shumë i përgjegjshëm. Për shumë da ishë, në më të thëmë që punon të ishë një bashkëpunëtor i mirë i regjizorve. A i ka punu me regjizorët njohër si Haxhi Ramën. Dhe në Palatrinia, jo vetëm profesionist, Haxhiu ka punu dhe në Palatrinia si regjizor, ka punu me Enver Plakun, ka punu me Panajot Kolën, regjizor i njohur i teatrit dhe më vonë regjizor në Palatrinia. Kështu që për Remën nuk e nitë vetëm domun si thosh një tip inferior, për kundërzi, një bashkëpunëtor i afërt i tyre. Nuk pranon të zhdoi materiali. Ishte i prishur në zgjedhjen e materialeve. Sa shpesh edhe i kundërshtonte, nuk bën që materiali e lindte. Para ky ishte Rema i para përgatitur, si thush. Para dhe në shfaqje, pa kaq i përgjegjshëm ishte. Sa ishte në prova, aq i përgjegjshëm në shfaqje. Nuk bërnë, nuk grisesh me njëri. Kërkon dhe një seriozitet tjerë, sa konë vjetë interpretimit, a i mandë dhe peshën kryesore, bashkë me disa aktorë tjerë, po të mirë, që ishën shok që punonin me te, si Gani Kalaja, Vera Gjemali, ishën amator të njohë në Durrës në atë ko. Dhe punon dhe me shumë përgjegjësi, nuk prënë dhe shakara, me një përgjegjësi të madhe në interpretim. Që të rëgoj një gjithë vogër dhe në kësho që saj përgjeshim ishe Rema në shfaqe. A i ishte dhe kupletisti mirë dhe mi nga kolekte vetë bëndë gjithë mojë kuplet dueto. Një nga fizionicistët të në tonë të prishi ritmin e kupletit. Rema nuk bënë asin veprim, asin që vëdhëm këthem pak kokër më rapa, edhe ato mi jetë fillun të jenë më përgjegjës. Përse di, kur maroj, nuk bërë jasi shermet, pa e rëdik tek unë dhe tha, të ludhem shumë. I thuj, mos më pengojnë gjatë shfaqjes, mos më bëjnë numër. I tili Rema, nuk kërkon të shere. Ate që bënde, bënde me përgjësi. Kjo është karakteristika artistike, pa dhe me Remës. Remës është njëri zemrë mirë shumë. Shumë i dashëm me shokët, me miqtë, dasha mirës, i gatshëm për të një muar për shdo gjë. Unë nuk po të bëjtë ashtë, që bënde i për të shokët e para do se në kashë të vëndi dhe koha, por t'ju të rëgoj për shumë, unë të që kam dalë në pensionet dhe lidhe me Remën e masere. Karakteristika Remës, alo, hama Remën, si e galo, mirë, falem mirë, mirë, rofsh, mirë, falem nejtë. Kene halë? Jo, ma Remën, nuk kam halë, po të marë kod me të pytë si je. A, falem nejtë, rofsh, rofsh, këto se kene ja. Po gjithmonë këshu ishte, dhe kur ishte donë, më i ri, gjithmonë interesoj për shokët dhe për kolegët e ti. Të shi, këj ishte Rema me pak fjalë. Përshëndes të Remën, i uroj sukseset të tjera, i uroj gjithë të mirat ati dhe familjes ti. Gjithë të mirat. Ja ku jemi rikthyer sërish ndërruar miq në këtë pjesë të tretë, minutat po kalojnë pa e kuptuar fare. Unë jam e sigurt që me Remën do të rrinim këtu orë të tëra me humorin e tij, me thjeshtësinë e tij dhe me sinqeritetin e tij. Jemi tek rolet tuaja pa fund që keni luajtur. Personazhe pa fund.
ju ka dhuruar publiku për këtë. Megjithatë, do keni një personazh që po ta bëni sërish, do kishit dashur ta bëni ndryshe. Me qeftem. Edhe ato që këmbo, ti bëj dhe je pa qef mande kjo. Do dhe më mërsh. Po me qëtë dhe, këte të mirë ka teatri me filmin. Me filmin e bënë dhe... Mbetet aty. Kurse teatri... Ke mundësi ta rikuperosh. E rikuperosh. Kështu që nuk me thonë dhejtë. Me gjitha ato ju nuk mbetot vetëm tek estrada, vetëm tek shfaqjet për ballë publikut. Ju keni luetur dhe shumë filma. Keni marrë pjesë, po pas viteve 90, pas i rregulluat pak sa biografi. Bravo. Ma si rëgullë në gjithë të mund. Se nuk u lejo, para viteve 90 ju nuk lejo është. Ja, një, ja, këtë dhe filme, para vite 90 ka qenë. Një ndodhi në forë. Një, para vite 90, një pjesë e vogël. Po më panë për portret, më deshin, do dhe, një gjunë, vetëm të bëshë një hapje syri. Ha, nuk ishë në një rol? Ja, ja, kisha me folë, po shumë pak, po kisha një skenë që dhe të punë e portretit. E mimikës? Bra, mimikës, atë, lo. Këtë komite partijës më në leje, s'ka qenë mos ta, ka qenë një tjetër. Dhe të merë një leje. Po, më ka nimuar shumë, edhe se pëtëm bashkëmi senari atëre, më ka dhe ndorë shumë. Dhe të përmerë me emër, përveç ati Naim Noves edhe një veli vever plakut, Rizorit, kanë qenë edhe dy më bashkëmi senari, e shojë Rizorit, tim, Violeta Rama, edhe Javer Biqiraj, që më deshën pa masë. Mi bëj hesë të fjallë, aty një hesë të fjallë, edhe më kanë një morë jashtë masë. Ato bënë se bepë, ato shku në komitë të partisë, edhe morë. Të një, edhe ka marë pjesë edhe këtë sëve cigrave. Po. Ka qenë, edhe jo parë në dhjetës ka qenë. Rastësisht ju morën aty? Apo morën lejë dhe aty në komitë të partisë? Jo, morën Fadilin aty, morën pjesë Fadili aty. Edhe u tërhoqë e. Ka qemi bo bashkë me, ka qemi ushi, kërësorë, atë dy. Kurse, pastaj, kam një 7-8 filma më tërme me Arjan Qulihin, me të vëshë. Njeri më i bukës e tjetëri, cekë e ka qenë kërësori, po mu më gjithë e Arjanit të mëmë tipët, të mëmë që mbeteshim. Po shamo, që bëjmë mjesë drejkë darkë me fjerkujqë. Që bëjmë në mëgjesë drejkë darkë. Fut, e dim gjithë, në rafin gratis flasim. Një, që më ref zëmira, fut, bjerë, fut, bjerë. Bërë e sap, i thësh, e bom në e, e bom me sigurë. A e bom me sigurë, më thëmë, rrëma, nuk delë. Nuk delë bukurë, duhet hash druta mamë. Zamira ja hyni, dape dupe, dape dupe. He, një javë, ndaj pësot, flitë me karantinë të rrashtë, më skipë të gruja. Vija, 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 vija. O Zamira që po, hama po, që ka edhe Zamira doli. Dhe o mimika juaj e përvuajtur nga druri që hanit. I tjetër ka qenë me cegën, që ditët, fikën ditët, qullë. Ditën tu. Kam pasë shumë rore me atë, edhe fanderoj shumë atë aktorë, po se më Arjan Qulihi, jashtë masë, të në filma. Kam bërë edhe një film, film me 1:20, jave me rushin, ke bëjë komedi bashkë, dy vlezër e gjysëm, me të materiali Gjergj Vlashit. Ja, ikim dy vlezëme. Edhe... Në gjani shumë me njëri tjetëri. Ju jeni aty me Kaçurela? Po. Ja, u kanë lëshuar dhe mbi ballë, Kaçurela. Ha, bashkë. Edhe, ke këto material, thashe, falenderoj ata Arjan Qulihin, se me gjë me ishin, u gjipshim fund vitit, aty këm lutë edhe me Leko Vëndanën, bap, ba, lutë e pare kalove, lutë e dytë, këta tre s'pe me lëtë, sa një gjyshë krisme, po mush, i ikë baba, që fëse të kujtohet. Po pa tjetër, jo vetë mua, po të gjithë shqiptarve kujtohet. Ishin gjyshë që mbajnë në mendë. Pa dhe një kasë aktorë është mirë. Shumë të mirë. Për shumë, unë sripa për menë, Cega ka pas shumë role këtë, për një baba tepër që fse ke parë. Po, fantastike. Edhe realizim fantastik. Fantastik farë. Unë e shikoj, Rema e keme shumë e rak të përmëndësh kolegët, bashkëpunëtorët, të gjitha ta që ju kanë dhënë kra. Ju thoni, unë pa për krajën e tyre nuk do t'isha sot këtu ku jam. E vërtet është, shumë e vërtet. Po më s'kishim rëga, se një gjo, përveç talentit, duhet edhe përkarja. Do thonë, po jo kuptimin se unë se meritoja. Jo, po ka shumë talente që nuk janë përkrahur. Pari përthe. Dhe ju e vlerësoni shumë, jeni shumë i njës. Për shumë, i kam shku njën pëllumë kullës, e njifë të gjëgjaj, më ka bërë i materiale sporti, më në lëgë për sporti, po ato gjithë nga stadiumi, dhe shkëm një gjëmë, vetëm atë, edhe Bujra ka për gjithë për shumë.
Pastaj shumica me materiale brillante, të cilat për fat keq, ashtu siç përmendëm edhe më parë, po mungojnë tani. Po mungojnë qoftë kasa e aktorëve, të brezit tuaj. Vjen keq, ka qenë shumë shtrëngume, po më duket se kur shumë e bëshim punë mirë. Tash na hiqën zinxhiri. Edhe ne mas kemi bërë çfarë buka, po tash megjithëse mbi keq, prap. Gjëna. Nuk po e gjen publiku ndoshta atë çka gjente më përpara. Apo ndoshta nga që i ofrohen shumë, si mendon re? Tash edhe televizori për punë vetë. Ky televizori, si sa gruaj i bukur është, po e ka në pagën e madhe. Ta them në shpejt. Edhe ti bravo qoftë, e përdor shumë mirë. Faleminderit. Se po po u bë mërzitje me ky? Zet. Ja, është. Pra, pra ky është shumë i mirë. Mi po nuk e di. Për shembull, nuk kam kritik. Mhm. Bësh çfarë po? Bësh analizë? Bësh analizë? I gjejsen. Shoqim takime po, ja. I madhja Aleko Brodani. I madhja Aleko Brodani që iku shumë para kohë. Shumë para kohë. Nuk duhet kishte iku ndoshta në atë kohë. Ku vdiq? Atje ku tek vendi që ai dashuronte. Nuk ishte si ndodhte ndryshe. Çfarë aktor? Unë nuk besoj se ka vdekje më të lumtur për një artist, sesa të vdesë si pikërisht aty. Po ai ka ndonjë kontribut. Ka i herët, iku herë i herë. Po ti je çik më më a bravo. Megjithatë, kalon pasardhin e tij, që çuditërisht i ngjan. Jashtë mas. Mhm. Edhe ai është një artist shumë i kompletuar. Shumë i kompletuar. Shpresoj që në dalimin e viteve të arrijë nivelin e teatrit. Me Ben Dervishin, që ka ikur nga Amerika po vjen. Mhm. Edhe Albani është brillant. Edhe Albani është brillant. Mhm. Me gjithë respekt djelimi, dhe homazh. Edhe dalimi, po ky për të gjithë këta artistë të cilët nuk janë më. Tu në Elbasan. Mhm. Me çfarë? Ju me të gjithë artistët, me të gjitha rrethet, me të gjitha estradat keni bashkëpunuar. Nuk ka mbaruar kur bashkëpunimi juaj. Jashtë masë, jashtë masë. Edhe thashë edhe ato që bëshim me pallatë sporte. Thashë ta themo njëri që për pallatë sporte? Patjetër që po. Me zi po pres. Koçi Devore bën një pyetje jashtë programit. Salla plot. Do bëj pyetje tha. Kush bën dashuri për natë? Ata gjithë. Unë fillon, ole, u ton pallatë. Tashë ta kush bën dashuri jeni javë. Un, tek tuk. Pak. Ole, ole. Kush bëtë shu i herë mujë? Un, atë më pak. Ole, ole. Ta sheta drejt, drejt. Kush bëtë shu i herë mvitë? U shu i tek. Un, edhe i. Ole, ole. Ta ko, shu i herë. Ta i pullë, tre mi vetë, e në poklon, a i shkete. E di pëse poklon? E kom në dhe sante. Për punën tuaj dhe për kontributin që ju keni dhënë, jeni shpërblyer në një farë mënyre. Keni marrë çmime, keni marrë lavdërime, por jo vetëm në Shqipëri. Ju keni marrë nga Institutin Ndërkombëtar i Cambridge-it në Angli, keni shpallur njeriu i shekullit. Njeriu i shekullit. Nuk e kanë marrë, nuk e kanë marrë shumë artist shqiptar. Jeni nga të paktët që e keni, por mos thoni vetëm. 2000. Aty kam marrë atë dhe po atë vit me Kthyll Bashkiak. Jam krenaria e qytetit të Durrësit. Krenaria e qytetit të Durrësit. Me Kthyll Bashkiak. Pra, jo si me shoqata, por me mbledhje, me Kthyll Bashkiak, nga dy krahat. Kanë rënë unanim të gjitha krahat politike, sepse në Kthyll Bashkiak dihet që ka krahe politike. Kanë qenë unanim të gjithë për emër. Krenari, por është nuk orgje e vogël. Por keni marrë edhe shpërblimin ose dekoratën nga presidenti. Nga të tre presidentët. Në një fashë argjend nga zoti Mojsiu. Në një fashë art nga zoti Bamir Topi. Edhe mjeshtë i madhë nga Zoti Bujar. Bujar Nishani. Bile, Zoti Bujar Nishani, dhe ta them, më ka bërë një ndërët madhë, se zakonisht a i jep medaljet atje, në presidencë. Po, protokolli e dojë që të shkojtë. Kurse ke unë, ke unë ka arë në Durrës. Ja, u ka sjellë vetë. Edhe... Një ndërë shumë i madhë. Një ndërë jashtë zakonisht madhë. Probleme kishe se mos salë, po edhe i vetë, po abitë. Më tha, dhe të bëj program bashkëpunim me Ramën, shkurt, tha, 20 minuta. Ndash beso, më ka bë mesazh pas faqes, mas u largu, tha, ti do të thuash faleminderit, do të them unë dyje faleminderit. Bër gabim që thash aq pak humor, do thon çka kemi atë për u kënaqja. Ës kënaqur dhe presidenti. Po jo më pas kishte. Patjetër si po. Edhe që edhe aty ja. Edhe aty zoti Mishano, jo habit, po ishin të dy katë politikës. Me kryetarin Qau, që është kryetari i Partisë Socialiste, me kryetarin e bashkisë, me deputetët e PD-s e PS-s. Ndoshta arti, kultura dhe sporti janë të vetme ku politikanët tanë bien dakord. Se zbat. Për fat mirë. Kam. Është nga të paktat gjëra që politikanët tanë bëhet një. E vërtet, e vërtet. Të paktë. Po mduhet se edhe pa men fare sjell. E kupton? Jo, e kupton që aty do dalin, aty lënë qoftë do dalin flosh.
Në fakt ashtu është. Se sala nuk ka të kuqe blu. Pikërisht. Ju keni dhënë kënaqësi. Jashtë masë në gjitha sofrat shqiptare, kështu që politikanët nuk ja dalin dot me artin. A di që kam dalë pension, kam marrë çmimin, mas një muaj u bëra gjysh, jam më i lumtur. Kënaqësitë tuaja vinë njëra pas tjetër. Ne ju urojmë që të jetoni shumë vite të tjera të lumtura dhe t'ju vinë kënaqësitë njëra pas tjetrës. Ja, edhe jashtë këto programe. Këto janë shfaqjet që ju keni dhënë dhe vazhdoni të jepni jashtë Shqipërisë. Patjetër që po nuk i mungoni publikut shqiptar. Kam punuar me Beharin, me Çekën, bile këto janë më kontakt, më thonë se këto përdorin Facebook Behar edhe Çeka, edhe më kanë thirrë më shpesh. Me Zylin tash korrefon me Zylin punoj shumë. Po, ja kolegë. Kjo që jo, është tamam me qytetin. Edhe i kam thënë dashuri, po them kam thënë. Është gjë e madhe kur e merr mbrapsht dashurinë që jep. Ja. Pra, çeve mama kur shkon me familje, me gruan, ke çeka, çeka ke besniku ka s'ka gzim apo. Kjo Zyli jam i lotë të të bën me turp. Të bën me turp. Erdhi për ditën, po them edhe shumë që motor. Jo, nuk është puna sepse se vetë jeta ju ka lidhur. Ndoshta keni kaluar më shumë kohë me kolegët dhe kolegët tuaja se sa me bashkëshortë. Edhe kolegët, edhe ishte stari. Elibeti është në Tiranë, Elibeti Tirana, po është në Itali. Gjinaf që i kemi gjithë punë vetë. Po kemi kaluar shumë mirë. Ndoshta ky brez i ri artistëve nuk e kanë atë lidhjen që keni pasur ju brezit tjerë. Nuk duhet të flas, ka talentum sa dush. Po. Po më duhet se janë pa përqendruar pak. Nuk e dashurojnë ndoshta ai shumë sa e keni dashuruar ju artin. Këto kanë fat që kanë po marrin lek më tepër. Po s'është vetëm lek. Jo, më thon drejtë po marrin lek. Po s'është vetëm lek. Një komedi, mi po çfarë do të bëmë? Them, më gjetë ka talent sa dush. Kjo punë do të vazhdoj se sport. Do të thonë, bëj pas bëj të shkoj këmo. Se fat pa po që kim është vërtet që kemi qenë përkushtuar. Është vërtet. Ju tani keni bëj pa urdhë. Ma kanë punë nga Zvicra. Shumë interesante. Ha, jam avit. Shumë interesante. Kanë ditur, ju kanë spikatur, në fakt. Kompleta, ja, vetë kompleta. Tani që keni dalë në pension, ju vazhdoni të jeni shumë aktiv. Jepni shfaqje jashtë Shqipërisë, aktivizoni brenda Shqipërisë. Ndoshta në festat e fund vitit. Po, tash i bëjmë aktivizoni dhe shkoni. Po, ja një foto shumë interesante kjo ku je përkulur. Tash i të them prapë një gazmor se kish. Jo, patjetër që po. Po, jo, patjetër do ma thuash sepse nuk do shpëtosh të thash, nuk do ikësh nga studio pa na bërë diçka. Por unë do doja të dija në fakt që tashtim pasi keni dalë pension përveç tyre angazhimeve, do bëni gjyshin me kotë plot? Gjyshin me kotë plot? Jo, të shi aja është e vogër, se dhe maj dikush edhe gruja se ma ndotë, se është pak pa kjef, dhe maj dikush, po sa të filloje, i shala kam jetë. Do ta marri gjyshin për dore mdesën? Më s'fol ma. Në përshfa që do ta marri gjyshin mdesën? Ba, i shala mbore. Falë zotit kem jetë. Ne ja urojmë. Për zotë. Dhe do ta keni, patjetër që po. Jem knaq. Patjetër me këtë mirësi që ka Rema në shpirt, me këtë dashuri që jep, që nuk flet keq për askënd. Pra po përloteni? Hajde. Artisti ka të vetat emocionet, ne thamë dhe më parë. Inshallah s'na kujtojnë se po bëjmë edhe këtu art. Nuk ka art në të qartë. Nuk ka art në të qartë. Shumë veta mendojnë që ju aktorët e estradës dhe të humorit e keni shumë të lehtë bëni art. Është e vërtetë? Ta që i thëmë drejtën, kanë thënë matë nëjtë. Komedia është ma e zorshme se drama. Ndoshta dhe kur vetë je i mërzitur, je i brengosur, dhe të bështirë për qeshur. Nikolin Qove i ka vete ke amë në 95, në 6 ka dhe në shfaqë. Do të amposhti 10 vjen. Treqë, mërë 300 vetë sala. I amë, ka amë të amë se nana e baba, i di që amë dhe shfaqë. Ti gjithë artistët kështu. Do t'i kaloj momentet e lodhëve, sërish ne. Ne do të bëjmë tani pak humor. Po. Tashti, ne burrën në duhet si më susi ju gratë, për ju e në lala, edhe burrën shpi, që kemi dashur. Në salon të ek, për sënë, e ju këlloj një odhë muktu. Do të mullu, së mullu dhe do të, i thotë gusë për i këtë marë qune ke kopshti. Gruja ka arë qune, ishë në kushinë. Fati këti edhe qune për parë grusë. Kjo e kapi qunën, e ngejti, e shkupërtiti. A! Të gruja qake, e rëtë qake. Po kjo që ka bojë qenë, kjo që ka bojë rrugashkë. Ku që ka mësu në kopërse, pëse, shqisi mangëme, shqisi mboni. Ajo, e pe vetë, se mësë kësha pasë, se që mësë përnja. A e pe vetë, shqisi ka bojë mutë.
kur desh me fëmijë. Pra dolën gratë mos zgjuar atë zemër. Po kemi edhe për ne burrat. Mhm. Shkoj burrin në shtëpi, edhe nga poshtë. Gru. Ai e doli nga dytë. A ke pi prapë? Po jo vetë, jo thotë, s'kam pi. Çka ke bërë drek? Tha ke pur gjë? Jo. M'fal, më nerë. E po nerë më thotë. Mos bësh më thotë. Sa po vete se unë përdekje me sa shofë. Je i jashtë zakonë shumë, re? Edhe i tjetër, u martu në dy shokë. Masë 25 vjetës, u të kumë prapë. I thoshe u shokë, hama, mirë, shokë. Ja, rizoj, këtu kohë marë shmimin në i fashë i hartë. Jemi njësë, Fadilit, edhe kolegëve, po njëtë tanë. Edhe unë se më da, ja, koshë, i madhi koshë. Pra ndaj u thash pak më parë, të gjithë të më vejnë, këtë veçosh, nuk e këtë veçosh. Ja dhe besnik qenari. Edhe mua më vjen shumë mirë që unë i kam intervistuar të gjithë këta njerëz, më kanë dhënë të gjithë shumë nga mirësia tyre. Vetëm përfiton nga ju. Dhe se, mirë shumë, kam marrë dy dhomë këshinë, dhe unë me grunë me dhomë, fëmijët me dhomë tjetë këshinë. Që ato dhe të me grunë e la fletë, se, ja, më sa shikë një këta që fletë. Unë kam katë dhomë këshinë, dhe unë veç, gruë e veç, quni veç, gosa veç, kemi këshinë. E thë, që ato dhe me jam, po jam imi 20 veçë, nuk bëtë dëshniri, bëjë dhe shqizë bëjë. Për si botit një këke veç, që? Për shlej vjena edhe. Po mirë, dhe t'je pasë zidhë, po ku ka nevoja? A ne, vje pytë, e, për shlejve t'je po më bëmë veçët. Rem një një mami pari, që? Kështu që, po këto të në knaqit. Ju keni pjesë tjetës, mua më jenë shumë mirë në fakt që bashkëshortja juaj dhe bashkëshortet tuaj atë artistëve kanë fatin e madh që t'kenë të tillë njerëz që t'i bëjnë vetëm për qeshë. Nuk ka shpi balafe, që marrë, mi pasa do shu, ja, e zbutë, e shu shumë që bëjnë. Ki fut një batut dhe ma, të dhe zbutë e situata. Ose shtëm në të një, më përdeke, se mimika në punë gjithë. Orem, tre herë në ditë, hadru? Mjes drek dark. Mjes drek dark? Mjes drek dark. Edhe gjithë në pyto rreme, që bëj mjes drek dark? Pse nuk e ditë, që bëj gruja? Allah, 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 he për shkere, që pyto? Rem, unë të falenderoj shumë. Unë jam knajshur shumë, shpresoj që të jenë knajshur shumë teleshikusit tanë. Në këtë dhenë emocionet pa para këtu në këtë studio. Falenderoj shumë. Ty në rrëtë parë, stafi të ujë. Shumë falenderoj. Të them në shmërishtë, ka marrë me një si u përdelë për herë parë në televizor. Je si u në karë televizor, dhe përdo, mi i dëshirë është masë. Edhe zotinja që erdi, që e përshënë zotin Kaloshi, një baullë e thashë, po thotë, e ku i qërë gjithë të? Po e kisha me qërë të matë. Duke parë me sënë tëndë, më frimëzohë e është masë. Edhe këtë televizor, këj ekran, në ka rritë. Mirë është dalim nga herë, shumë mirë që edhe ju ju bjenë menë, falim dejit, se më starohemi. Unë të falenderoj shumë dhe të them të drejtën me gjithse kam gjithë të vite në ekran, kam pasur një emocion shumë të madhë për para jush. Shumë faleminderit. Jeni ikona të artit. Shumë faleminderit. Nuk do të harroni për gjithë shqiptarët historikisht, keni bërë për qeshur njerëzit në momente ndoshta edhe shumë të vështira të tyre. Shumë faleminderit. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund e emisionit. Kemi pasur të madhin ikonën e humorit Muharrem Hoxhën. Do të ritakohemi sërish në fundjavën tjetër, deri atëherë kalofshi një javë sa më të mbarë dhe sa më të këndshme.